Si e lexuat fillimisht raport të organizatës ushqimit të Kombeve të Bashkuara, sepse është problematike nëse në gjithë vendet e rajonit ka një subvencion që te kalon edhe atë shifrën që shkon për institucione që monitorojnë këto fermer apo mbarvajtjen e këtyre shpërndarjes së fondeve? Ne kemi 3 me 22. Kështu që ka një raport këtu që nuk shkon midis asaj që merr fermeri, që duhet marrë në fakt shumë herë më shumë, dhe asaj që marrë institucionet. Pse? Do e veçoja dy element që janë të rëndësishëm në raport. Së pari, në thonjë se nuk do të ndihemi të çuditur që pse lexojmë këto shifra, pasi nëse do t'i referohemi, as si tha dhe Iliri, nëse do t'i referohemi tërësisht se zhvillimit të bujqësisë, qoftë edhe në këtë dekadën e fundit, ka qenë pikërisht një sektor i cili është trumbetuar si shumë i rëndësishëm për ekonominë, ku numri më i madh i punësuarve të sektorit privat gjenden aty, pra rreth mbi 20-22% të punësuarve, njëkohësisht kur popullata më e madhe jeton në zonat rurale, po t'i referohemi, dhe njëkohësisht ndeshim në faktin që gjithmonë kemi thënë, pra kemi deklaruar që bujqësia ka nevojë për investime, bujqësia ka nevojë për subvencionime nga ana e shtetit. Ndaj, kur mbërim në një deklarat, në një raport të thënë nga institucion ndërkombëtar, në një mënyrë do ta legalizonim këtë gjë që neve kemi thënë prej kohësh, qoftë analistët, qoftë edhe ekspertët e fushës. Edhe fermerët që s'ju del llogaria. Absolutisht. Edhe fermerët të cilët e kanë, janë nga ai grupim individësh profesionistë, të cilët e kanë ngritur zonë në mënyrë të vazhdueshme, kanë zhvilluar protesta në mënyrë të vazhdueshme dhe kjo ne në këtë rast prandaj themi që nuk do na habisi. E dyta në këtë rast themi pse politika shqiptare që ndërmerr politikat publike, sepse ajo është jo zhvotuar, po ajo paguhet nga taksat e shqiptarëve për të realizuar politikat publike, pse nuk e merr në konsiderat këtë gjë. Dhe elementi i tretë që juve cekët lidhet me këtë përqindje të padrejtë të ndarjes së buxhetit, ku pjesa më e madhe i kalon atyre që e menaxhojnë, që shofshin këto dhe institucione dhe jo atyre që e prodhojnë. Ktu unë do veçoja do thoja që është një karakteristikë e shqiptarëve. Duke qenë se ne jemi një shoqëri shërbimi, pra kemi mbështetur zhvillimin dhe ekonominë e vendit mbi shërbimin dhe jo mbi realizimin e produktit, ne vetë shpenzojmë tek menaxhimi, tek zyra, tek pajisje dhe gjithçka tjetër, por nuk shpenzojmë tek realizimi i produktit. Neve, nëse referohemi buxheteve tona në kompani ose organizata ose private ose publike, pjesa më e madhe e zërit të investimeve ose pjesa më e madhe e zërit të shpenzimeve shkon për paga. Pra, në këtë rast neve nuk e orientojmë vlerën dhe investimin drejt realizimit të një produkti. Pra ne merrem me individin, me godinën, me procesin, por nuk merrem me realizimin e produktit.